Në një kohë kur situata në Kosovë mbetet e tensionuar, janë dy vajza të cilat mendojnë të bajnë larg flamurin e shtetit të tyre. Nora Gjakova dhe Distria Krasniqi kanë shkëlqyer në Grand Slamin e zhvilluar në Baku në Azerbajxhan në sportin e judos, duke fituar një medalje të ardhur Nora Gjakova përkatësisht dhe medaljen argjend Distria Krasniqi. Ju përshëndes të gjithëve miqtë të Radio Televizionit Shqiptar, mirë se vini në takimin tonë të përditshëm në Zona 30 në këtë të hënë. Data shënon 25 shtator dhe ne do të flasim për një ngjarje mjaft e rëndësishme, sepse të dyja vajza në fakt nga kanë bërë shqiptarët, të gjithë shqiptarët tanë mban botës krenar për dy medalje të fituara dhe duke vazhduar rrugtimin dhe duke na bërë të shpresojmë tek një tjetër medalje e art në lojrat olimpike që do të zhvillohen në Paris 2024 verën e ardhshme. Ne do të diskutojmë me fituesin e medaljes së art, me Nora Gjakovën, vetëm pas pak në një lidhje Skype, por kronika në vijim do të na njohë më shumë se çfarë ka ndodhur në Grand Slamin e zhvilluar në Baku të Azerbajxhanit. Një brez i artë këtu i Kosovës që nisi nga Malinda Kelmendi dhe tashmë po trashëgohet tek vajzat e arta, Nora Gjakova dhe Distria Krasniqi, që vjojnë të dhurojnë medalje për kombëtaren e Kosovës. Unë kam në një lidhje të drejtë për drejtë Skype, fituese në medalje së artë në Grand Slamin e zhvilluar në Baku të Azerbajxhanit, Nora Gjakovën. Nora, të përshëndes, mirë se vjen në Zona 30. Faleminderit, përshëndetje edhe për juve. Pikë së pari, të uroj shumë suksese dhe na ke bërë vërtet krenar me medaljen e artë që ke arritur të fitosh në Baku të Azerbajxhanit, duke treguar edhe një herë se sa e doni këtë sport. Faleminderit shumë, me të vërtetë ishte kënaqësi me përfaqësu përsëri Kosovën edhe me ngrit flamurin e Kosovës në vendin më të lartë. Nora, na përshkruaj pak emocionet që ndjen në momentin kur fiton një medalje të artë në një eveniment mjaft rëndësishëm, siç është Grand Slami i Bakus Azerbajxhanit, përpos lojrat olimpike që ti ke arritur të fitosh në Tokyo 2020. Çfarë emocionesh ndjen kur ti ngre flamurin e Kosovës lart? Po, pas çdo medalje të fituar janë emocione të mëdha, po emocionet e medaljes së artë janë më ndryshe. Është me të vërtet moment krenarie prej momentin që vazhdon me ecë drejt podiumit, edhe kur hyp aty në vend par, me të vërtet është krenari që do mos me e pa flamurin e Kosovës të ungrit në vendin e par. Cila është kënaqësia më e madhe që ke marrë nga sporti? Besoj medalje e arritur në Tokyo 2020? Po, ajo medalja në lojrat olimpike, pasi dihet në çdo sport kulmi i suksesit është janë lojrat olimpike. Nora, si është niveli në sportin e judos? Kush mbahen si pretendent në kategorinë tënde, 57 kg, ka një shpërndarje më të gjerë si në botën e futbollit, apo ndoshta janë disa shtete cilat janë të forta? Në kategorinë 57 janë dikur e 10 garuse që ndështë anë se cilën garë me shku, se cila mundet me fitu vendin e parë. Deri tash kanë dominu japonezët, francezët, brazilianet, po prapë se prapë thash në gjdo garë ndryshon. Është shumë vështirë me qenë një garuse dominante. Si ka qenë rrugtimi gjatë gjithë këti Grand Slami? Le themi ke patur një ndeshje cilën ke arritur të kalosh me lehtësi, më pas ke patur brazilianen. Jo, në ndeshën e parë kom pas garusën nga Polonia, më pas kom pas garusën nga Gjermania, francezën, ka qenë ndeshja e tretë me cilën jam përball një garë para kësaj edhe është kënaqësi kur i imposht ato garuse që kam fituar ndaj teje. Në gjysmën finale gjithashtu e kom pas një garuse që më kam poshtë në kampionat botëror, ka qenë Turqia Bozkurt, kurse në finale jam ndesh me Gjorgjanen Liparteljani. Gjithsej 5 ndeshje. E kuptoj. Nora, gjatë karrierës tënde, ke nisur të stërvitesh fillimisht në një palestër në periferi të PES, le ta themi, me profesor Dritonin dhe a mendoje se do të arrije deri këtu ku je sot, që të kesh fituar medaljen e artë në Tokyo, gjithashtu edhe medaljen e artë në Grand Slamin e Baku?
Jo, as pak nuk e komendu, gjithçka ka shku hap mbas hapi. Si nisi kjo ide për të futur në sportin e judës? Po, babi është marrë me sport, edhe ka pas dëshirë kur ka dëgju që për trajnerin, për Driton Kukën, ka dëgju që është një sportist shumë i mirë dhe që po ka sukses si trajner, ka vazhdu, ka mendu me na që me ushtru taj, zbashku me vlanë. Edhe prej ati momenti, unë kam qenë 10 vjeç, vllau ka qenë 6 vjeç, çdo ditë nuk kemi mungu në stërvitje edhe gjithçka ka rrjedhshëm. E kuptoj, a ka interes të fëmijëve kosovar për të afruar tek palestra e Dritonit, sepse kemi parë shpeshherë në kronika të ndryshme që shumë të ri afrohen dhe kanë interes për sportin e judës? Po ka interes, sidomos më pas medaljes olimpike të Majlindës, pastaj normal edhe pas medaljeve të olimpike të timen edhe distries, gjithmonë është rrit interesimi. Sporti judës është sport mjaft i vështirë, prandaj edhe fëmijë që vinë duhen me qenë shumë disiplinum, edhe me qenë gjithmonë pranishëm në stërvitje. Ajo shka e karakterizon trajnerin ton, është që nuk lenë me mungu asë një ditë stërvitje, edhe ndoshta kjo pak i dalon fëmijët. Ata që qëndrojnë zakonisht kanë sukses, kur që bëjnë mungesa, largohen më shpejt. Nora, në fakt është një sport fizik që ndoshta mund të sjellë edhe lëmdime në trup gjatë aktivitetit, gjatë ndeshjes. Por në fakt prindrit e tu të kanë dhënë shtys, të kanë dhënë mbështetje që në fillim, a ndoshta janë trembur pak nga ky sport? Jo, as pak. Sporti judos, pavarësisht që është sport fizik, nuk është vetëm forcat që karakterizon, por edhe lëvizjet, edhe gjithçka tjetër. Lëndimet janë sikurse në çdo sport tjetër. Ai më e mira e sportit judos është që është sport edukativ, edhe kjo është pika e parë që karakterizon këtë sport. Prandaj nuk ka pas asgjë me u friksu, sepse si çdo sport tjetër, lëndimet janë pranishme. Prandaj është sakrificë që e bën secili sportist. Nora, në fakt ajo që e ngriti lart flamurin e Kosovës në sportin e judos ishte Majlinda Kelmendi. Çfarë roli ka luajtur Majlinda Kelmendi në karrierën tënde apo edhe në vazhdimsi sot që flasim? Me Majlindën gjithmonë kemi qenë bashkë në rrugtimin tonë. Ka qenë ajo e para që normali ka hapë dyrt për se cilin prej neve sportistëve dhe na ka dëshmu që munde me arrit mas larti. Bashkë kemi shku në çdo gar, ajo ka qenë e para që ka arrit suksese ma të mëdha. Unë fillim kam qenë ma pak se sukseshme, po kjo nuk më ka ndalë edhe më ka ndimu që me besu që dhuni një ditë kom e mbri këtu. Pra ndoj pavashisht gjithë shka unë kom vazhdu sepse kom po të ajo dëshirën, vullnetin. Me besimin që e ka pas, dëshirën, vullnetin, edhe kjo e ka përqjellë edhe të kundu duke qenë edhe bashkulltore me të. Flasim për një brez të artë, si që ishe Majlinda Kelmendi, apo jeni ju tashmë Nora Gjakova dhe Distre Kasniqi, të cilat keni fituar medaljen e artë në Tokyo 2020. Ky brez, në momente që do t'i vi fundi, flasim për një brez tjetër që po vjen, ka sportist të ri në sportin e judos në Kosovë, të cilët po zhvillohen dhe kam premisa për të marrë një medalje të artë në Grand Slamet apo lirat olimpike të ardhshme? Po, ka. Trajneri jonë gjithmonë kujdese që me ngritë dhe gjeneratën tjetër afër neve. Suksesi gjithmonë e tërhek suksesin, prandaj gjithë sportistët që janë afër neve nuk kanë zgjidhje tjetër nëse e bajnë të njëjtin rrugë që na po e ndjekim, atëherë suksesi nuk ju mungon. Edhe janë tuke u ngritë edhe shumë sportistë afër neve që besojmë pasi na kemi me ndërprej karrierën kanë me donë si përfaqe. Nora, një pyetje pikante. Pse nuk e keni injektuar këtë sport në vendin tonë, në Shqipëri? Pse nuk na e keni sjell pak frymën? Nuk e di, jemi mundu këto viteve të fundit, kemi pas disa përgaditje në Shqipëri, 2-3 herë, kemi sjell garus të ndryshëm nga vendet ndryshme, edhe po mendoj që dal nga dal edhe Shqipëria ka fillu me ungrit. Janë disa sportistë që po ngritën në afër neve, ndoshta një bashkëpunim pak ma i ngusht, kishme prus rezultate ma shpejt. E kuptoj, tashmë të gjithë syti kemi tek lërat olimpike verore Paris 2024. Çfarë synimi ka Nora Gjakova në ato olimpiadë?
Dhe sa e vështirë është ndoshta arritja një medalje të artë sërish? Po e dyshim që synimi ka me qenë medalje artë, ku mu përgatit për medalje të artë, po në sport nuk i dije, çdo medalje është mirë së ardhur, kur përgatit është për medalje të artë, cilën do medalje me e fitu, keme u qenë i gzum, sepse me të vërtet është një konkurencë shumë e fort. Sidomos tash po e kuptoj pas medalje së artë olimpike, sa vështirë është me mbajt njëjtin ritëm. Kjo në Baku madje ka qenë medalja ime parë e artë pas lojrave olimpike, kështu që me të vërtet vyn ko për me artë. Po unë prapë besoj që kemi marrit aty mendimin e trajnerit tonë. Nora, mendon se karriera juaj do të vijoj edhe pas Olimpiadës Parisit 2024? Do të shohim sërish ndoshta pjesë marrëse? Nuk e di, më shumë jo se po, por prapë se prapë. Po në si sportist, kur bëhet shumë vështirë, them jo, do me ndërprej nëse shkon gjithçka mirë, do të vazhdoj prapë. Nuk e di, qëllimi kryesori është lojrat olimpike dhe nuk kom dëshirë me mendu pas asaj. Fokusi le të jetë aty, tjera rrjedhin vetë. E kuptoj, mirë, në qoftë se ti arrin të fitosh një medalje të artë në Paris 2024, do të na e dhurosh ne me që nuk kemi asnjë medalje ari në Olimpiadë? Nuk shkon ashtu. Mirë, Nora, ju jeni gjithashtu edhe antare e forcave të armatosura të Shqipërisë. Çfarë do të thotë kjo për ju? Keni edhe gradën kolonel. Ndihem shumë falemnderuese ndaj shtetit Shqipërisë që na ka jap këtë mundësi. Edhe ata gjithmonë nga momenti që na kanë ndihmu, kanë me qenë pjesë e sukseseve tona, edhe ndihem gjithmonë të afërt me ta dhe jemi të gatshëm që gjithë dijen tonë me nda me ta edhe me ndihmu edhe mungrit gjithashtu edhe gjithuja në Shqipëri. Tashmë pëmbrim edhe në fund bisedës tonë, duhet të flasë pak për Norën trajnere, sepse mendoj në vitet e fundit karrierës çdo kush fillon të mendoj edhe për post sportin që po ushtron në këto momente. Ke arritur të pikasësh ndoshta xhudist të ri dhe mund të thuash disa emra të cilët mund të bëjnë namin, le themi në thonjza, në të ardhmen në sportin e xhudos, duke mbajtur lart flamurin e Kosovës? Po janë shumë sportistë tjerë afër neve, përkatësisht tash janë të përkujdes trajneri Toni edhe trajnerja Majlinda Kelmendi. Ata i përqelin ma tepër, unë edhe nëse filloj si trenere, me sigurit do të filloj me fmi, kështu që ju mbetet atyre kjo pyqje. Mirë, Nora, unë të falenderoj shumë që ishe në këtë intervjist parë që pas fitores së medaljes së artë në Grand Slamin e Bakus në Azerbajxhan, në studion e emisionit Zona 30, dhe pa diskutim të uroj shumë suksese në vazhdim, dhe na vish me medaljen e artë nga Parisi, gjithsesi ka ende kohë për të mbritur deri atëherë. Faleminderit, ishte kënaqësi. Mirë, ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë Skype me fituesin e medaljes së artë në Tokyo 2020, por së fundmi ka arritur të fitojë në kategorinë 57 kg në Grand Slamin e Azerbajxhanit që u zhvillua vetëm pak ditë më parë të premten dhe të shtunën është mbyllur ky Grand Slam. Nora Gjakova arriti të fitonte medaljen e artë në disiplinën 57 kg, ndërsa Distria Kasniqi arriti të fitonte medaljen e argjënt në kategorinë 52 kg. Ne do të shkëputemi nga atmosfera e bisedës në studio, do të ndjekim një kërnik me video gazmore dhe më pas do të rikthehemi sërish në pjesën e dytë. Acosta into the middle. Awkward bicycle! Oh! Berkey the save! Denying a spectacular goal! How about the 39-year-old Chiellini with a bicycle kick?
Rubrika e videove gazmore sot ishte fokusuar më së shumti në basketbol. Kemi parë Jimmy Butler, i cili kishte postuar në rrjetet sociale një kërkesë se kush ditë luaj domino në Londër. Ishte i mirëpritur për të zhvilluar një ndeshje me basketbolistin e Miami Heat në kampionatin amerikan e NBA dhe ishin katër veta të cilët ishin bashkuar me Jimmy Butler për të luajtur domino, ndërsa një tjetër video ishte ajo e Steph Curryt. E fundit që ndoqët në video nga zmore, kishtë arritur të realizonte 3 piksha për 5 minuta radhazi, një fenomen kënë në basketbolin Amerikan NBA. Një tjetër rubrik që do ndjekim gjatë ditës së sotme është edhe ajo e fotove, çak foto me disa fotot përzjedhura nga më të bukurat nga gazetari Ulsi Karagjozi dhe rikthehemi në studio në pjesën e dytë të emisionit Zona 30 për të folur për derbin e kryeqytetit, vetëm pas pak. Flasim tani për derbin e kryeqytetit Partizani Tirana, i cili ishte përcaktuar për të zhvilluar ditën e djeshme, ditën e martë, më falni, organizmi i derbit të kryeqytetit dhe mbarvajtja sa më e suksesshme e kësaj ndeshje të rëndësishme ka mbledhur drejtuesit më të lartë të dy klubeve, profesorësit e policisë së shtetit dhe drejtuesit e departamentit të garave në Federatën Shqiptare të Futbollit. Partizani si organizator dhe klubi Tirana kanë bërë kërkesë që ndeshja Partizani Tirana e vlefshme për javën e 6-ta biznes superiore e planifikuar për të luajtur në datën 26 shtator për atë të martën, të spostohet për në datë 19 tetor 2023 që t'i jap mundësi tifozëve të shumë të dy klubeve të ndjekin ndeshjen në Air Albania Stadium. Mirë, ne do të diskutojmë pak në një lidhje Skype me zëdhënësin e Futboll Klub Partizanit, Olsi Ranxhi. Olsi, përshëndes, mirë se vjen në Zona 30. Mirëmbrëma, përshëndetje. Olsi, pse erdhi kjo shtyrje e derbit, ishte përcaktuar për të zhvilluar ditën e nesëme, pra të martën, dhe tashmë ka ardhur një shtyrje nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit? Atëherë sigurisht, pra që ashtu siç edhe ka komunikuar zyrtarisht Federata Shqiptare e Futbollit, derbi mes Partizanit dhe Tiranës tashmë do të luhet në datën 19 tetor, një datë kjo që tashmë mendoj se i përshtatet të dyja klubeve, si ne ashtu edhe klubit të Tiranës, duke parë pra që ndeshjet e kombëtares, prioriteti i ndeshjes që është me check-in nuk na mundson të që ne të luanim në stadiumin modern siç është Air Albania dhe për këtë fakt, pas një takimi, do të thoya disa palësh mes drejtuesve të Federatës Shqiptare të Futbollit, policisë shtetit, por edhe drejtuesve të sigurisë që marrin përsipër sigurinë në stadiume, është vendosur pra që tashmë kjo ndeshje që do të është një vitrinë e futbollit shqiptar, të luhet në një tjetër datë, pra data e cilat ju sapo edhe konfirmuat, por edhe federata ka bërë diçka të tillë, pra më 19 tetor. Olsi, ndoshta nuk i shkon për shtat Partizanit kjo është vendosje e ndeshjes sepse vinte nga një fitore 3-1 përballë Dinamos në një derbi të kryeqytetit dhe tashmë ishte në një derbi me moralin lart.
Me sigurisht, pra që suksesi që kemi arritur në Dinamos, pikërisht në një skuadrë tjetër rivale të qytetit, sigurisht për që në mbante apo në silte në derbin në rivalve historik të Tiranës me një moral shumë edhe më të lartë. Por duke parë edhe interesimin e madh, duhet pra ta përmendëm edhe këtë fakt, interesimi i madh i publikut për qenë prezent në këtë ndeshje, e cila si në çdo herë, pra në jo vetëm ndeshje zyrtare, por edhe po do të thojë edhe një ndeshje miqësore, Tirana dhe Partizani gjithmonë kanë ofruar emocione, kanë ofruar rivalitet dhe mendoj pra që ndoshta kjo ka qenë edhe zgjedhja, do të thoja, më e dur për ta shtyrë këtë takim, për të dhënë mundësi pra të dyja tifozërive të jenë prezente sa më të shumë në stadion. Olsi, tashmë Partizani bie që të ketë dy ndeshje paluajtur në kampionat, sfidën hapëse me të Hutën dhe tashmë shtohet edhe një tjetër takim. Sa e vështirë është për të patur një kalendar të ngjeshur për Partizanin, sepse shtohen ndeshje të paluajtura. Mendoj pra se Nuk mendoj pra se do t'jetë e vështirë, pasi siç e ka deklaruar trajneri ynë përgjatë gjithë konferencave të fundit të shtypit, që pavarësisht se ndeshjet janë duke u zhvilluar përgjatë 3 ditëve, mendoj pra që skuadra ka potencialin pra për të përballuar këtë. Neve sigurisht që lojtarët nuk kanë pasur mundësi pushimi, duke ditur pra që neve kemi filluar të sezon të ri futbolistik mjaft herët, kemi zhvilluar një prezantim të thojë pozitiv përse përket pjesëmarrjes tonë në Kupat e Europës dhe tashmë më njëherë mbas mbylljes së kësaj aventure neve më njëherë kemi nisur pra aventurën pra për të mbrojtur titullin në sezonin e ri futbollistik 2023-2024. Mendoj pas kemi parë, se jo nuk duhet ta mohojmë, pra që kemi pasur disa probleme përse i përket disa dëmtimeve të lojtarëve, por tashmë gradualisht ata po hynë në ritmin e skuadrës, janë duke u rikuperuar plotësisht dhe mendoj që nga ndeshjet në vazhdim grupi do të jetë edhe më i plot për të vijuar serinë e rezultateve pozitive. Olsi, dhe një pyetje të fundit, kjo formulë e re e kampionatit, mendon se e ka bërë më të bukur apo ndoshta më të mërzitshëm kampionatin shqiptar të futbollit? Jo, nuk mendoj se ka për të mërzitshëm, duke parë pra që sërish interesi për kampionatin shqiptar nuk ka rënë as pak. Mendoj që është i njëjtë sa i përket edhe sezoneve të kaluara, është një njëjtë agar. E vetmja gjë që ka ndryshuar pra është që do të kemi një final tur në fund të 36 javëve të kampionatit dhe tashmë aty të gjitha skuadrat pra do të ato që kanë investuar për të qenë pjesë e katërshes më të mirë, mendoj pra që do të bëjnë maksimumin që në fund të kampionatit të jenë mes katër skuadrave më të mira dhe pse jo pra të tentojnë që të fitojnë titullin këtë sezon. Olsi, të falenderoj shumë që ishte në studion e Zona 30. Faleminderit. Mirë miq të Radio Televizionit Shqiptar, kemi mbritur kështu në fund edhe të emisionit për ditën e sotme. Unë do t'ju lënë në shoqërinë e një klipi mbylles me momentet më të bukura të garës së çmimit të madh të Japonisë në Formula 1 për t'ju lënë takim nesër në orën 18:30 me të tjera surpriza vetëm në ekranin e RTS High Definition. Mirë takofshim.